Albin Kurti, kreu i lëvizjes vetëvendosje, nuk do t'jetë kandidat në zgjedhjet e 14 shkurtit, është ky vendimi i Gjykatës Supreme të Kosovës. Nga 5 ankesat e subjekteve politike, 2 prej tyre janë pranuar pjesërisht. Në vendimin e Supremes thuhet se kandidatët për deputet, Libur Naliu dhe Labinot Demi Murtezi, duhet të përfshihen në listën e kandidatëve për deputet. Gjykata Supreme e Kosovës ka pranuar pjesërisht ankesën e LVV-s për Libur Naliun dhe Labinot Demi Murtezin, pasi që është konstatuar se PZAP-ja ka bërë vlerësim të gabuar të afatit 3-vjeçar, duke e llogaritur ditën e shpalljes së zgjedhjeve më datë 6 janar 2021 si ditë përfundimtare për të vlerësuar afatin 3-vjeçar për përshtatshmërinë e kandidatëve, në kuptim të dispozitës të theksuar. Gjykata Supreme e Kosovës ka vlerësuar se afati 3-vjeçar duhet të llogaritet duke ju referuar datës së akt gjykimit penal të formës së prerë për secilin kandidat, veç e veç deri në ditën e mbajtjes së zgjedhjeve, që në këtë rast është data 14 shkurt 2021, thuhet në vendim. Në shtator të 2018, kreu i vetëvendosjes ka marrë një dënim të formës së prerë dhe në bazë të kushtetutës çdo person për të cilin ka një vendim të formës së prerë 3 vitet e fundit nuk ka mundësi të kandidojë. Në vendimin e gjykatës është njoftuar po ashtu edhe refuzimi kërkesës së AK-s, Partisë Ashkalinjve për Integrim, ajo e NDS-s dhe ajo e Nismës. Kreu i vetëvendosjes është i dënuar me vendim të formës së prerë për gazin lotësjellës në parlament. Pas këtij vendimi reagoi dhe Albin Kurti, i cili tha se ende nuk është njohur me këtë vendim dhe kur njihet me to do të vendosë çfarë do të bëjë, ndërkohë qoftoi qytetarët të dalin të gjithë të votojnë në këto zgjedhje.